Ora ti, ku shkon me rrobat e maturës, ore? Po lëri më rrobat e maturës, po atë që të thash do ma thuash, do ma japësh, ë? Po ç'a të jap, ore, thuaj atë shkretën. Do ta them, po nuk dua asnjë diskutim mbi fjalën time të padiskutueshme. Gjon ç'a them unë apo jo? Po ç'më hoqja pinin, ore? Jo, unë të kam hequr kartën, motra, se më dole vetë në tem, tani du m'japësh pinin e kartën se gjela këtu papaguar, moj. Ç'a the? Ti ke vjedhur kartën time, po sa herë të kam thënë mos flosh me nervat e mia? E, po ti unë sa herë të kam thënë mos mi vjedhë shprejet mua, ha? Unë ti më vjedhë shprejet, unë të vjedhë kartën, shumë mirë ta punë. Ku është e drejta autorit tu? Ku është e drejta autorit? Erda, zëmra. Hajde, po së të shqeva. E sheu mishin ajo, po unë i shkreti që do shqyem nga kratë tuaj duke larë pjatat moj, mi je pinin po të them. Ore, nuk ta ja pinin po të them, madje do të qoj në polici se ke bërë një akt të turpshëm. Turp, gjo këtu, turp është të vino një qeros me X6 edhe të tamari atë të dashurën, jo ta qosh në restorante pesujore edhe ti plosështë të rakushtet, si, keq tani, si jemi si more, shi, e ka quar në restorant me pesuje, more, me lekët e mija, po në restorant me pesuje s'kam shkuar vetore. E, po, një sekund tani, se unë e qova, po e qoj me lekët e tua, kështu që ti duhet ta qosh me lekët e mija. Unë lekë s'kam, kështu që ti nuk do dalësh asnjëherë nga shpia dhe nuk do luash me nervat e mija. Sa i madh që jam. Muj je plekët, muj më thuaj pini tani, se po më preta ju që ta kafshoj unë, muj. O, të kafshof në një kafshë egrë dhe u tërbofsh më kesh se që tërbuar. Shiko, sa bëre gjithë këtë malkim, mund si ato gratë e liga, ku nuk bëre gjithë tjetër vetë se ule imajin tënë në sytë e mi, më kështë edhe në pirin e ishi marrë vesh si njerës të civilizuar, moj. Po, njerëzit e civilizuar nuk i vjedhin sendet personale fsheura zi familjarëve. Po, moj, se të betohem që jam me një super fëmër që është kandidate për të zënë froni nuse e vlazëror të shpis tonë. Po. Atani. Nuk ta ja përë. Prit. A marë moj, se i më janë baruar gjithë gënjë, shtra duk di që ati them tani. I thash që tez jam unë sëmur rana motori. I thash që hala rënga ka di tret duke reguluar antenën. A the fshafën veti. E, më më malko mua, moj, gjënë që atë temë nuk ta japini, po të them harroje, nuk ta jap. Se ku se përka në bëvete, moj, më sëfër fare, të shkema, fare. O, pusho, përira. Erda, zëmra, janë se u konë se po flasë qik me motrën, se vuan nga tiroidja e shkreta, është me nerva edhe më... Oj, pak gëndur, do të turpëroj, ore, do të turpëroj. Më sëfër fare, ashtu, e, të lutem tani, më jep ato lekët, moj, më jep, më thuaj, pini se do bëj gjithë shka që ti. Pa i kare pirdu. E, ti moj, ajo që më thesh me gërma, pini është me numra, e dion, do ma fuz shmua ti. A vashti, moj, oh, një sekund tani, një sekund, shë, mos fërë. Erda, zëmre, e tavolina se, po më bëj një transakcion për motrën e smur, në kanë zënë alet. Ore, si që more... Po ikin gjithë njerëzit nga lokali, do më shqyën kratë mua, po të temë. Si që more, kartën ashtu gjeje edhe pinin vetë. Ore, nuk e mora kartën, moj, për si të balli duk ta mora kartën, moj, vetëm kure gjitha vetë të gjepi im. Se thonë pasaj që sendet nuk kanë tru. Po normalo, di ajo ku vetët e bosi i këtu. Ore, budala... Se dorit e ty të ka zënë karta me rimanga. Dë gjo këtu, se mos ke futur pinin nga bimisht. Se kusht të sjell pukun ty pasaj, apo sosh dhe i gjata i uruar. Qatheti, ku sa që nga kë puku, se po se hëngrat gjallë, gna që nga dhe i gjatë kë? Kë është një shoku im nga puka. Qathe, më jepë përgjigje këtu, qa the? Është një shoku im nga puka, thash. Më seriosisht e këtja, po jo? Shiko, a më the që do bëj qatë dua, që unë dua pavarësin time. Edhe për këtë punën e pukut, po bëja shaka dhe zdo rritë të shpjegoj ty tani, kurse kjo që do them është serioze. Kam prenotuar pushime në Spanjë me shoqet edhe dua pavarësi të plot. Avashti, moj, avashti, dashke pavarësi për në Spajnë ti. Po Spajnja që nuk e një pavarësi në Kosovës, nuk e për të shkuar. Nuk e për të vajtur. Pinin. Po je pini tani se po ikin gjithë njerëzit, moj, ngella këtu, moj, do të rëprojt vlaj jotë, moj, se kam veshur dhe robat e mbrëmjes maturës. O, dëgjo, do më premtosh që do punosh edhe nuk do më marrësh ma asë një herë lek.
U sa pjata u bëna ndi nga guzhina ore ku shilana ato. Mirë, mirë, të premtoj. Do më premtosh edhe që do e pranosh faktin që unë edhe mund të dal me ndonjë shok. Shiko, dy të para ti pranova një, në Spanjë do vesh, ato punën do ta bëj unë gjitha që atë duash ti, po këtë tjetrë nuk ka shance ta pranoj. E po mirë, harroja pinin atëherë, nuk e merë. Të mujtani, të lutem, moj, të përgjërojmë, të keqëm dhe. Ore, fjeq mbi Flori edhe mos fjeq asë njëri mbi ty, ishala, më ndimo, moj, epi. Pranon apo nuk pranon? Ha? Aqë më morem i qafti, mua, moj, të shumë. Dolaj, pjata dolaj. Jore shumë pjata ndë e ukshilana to, të pranojo! Po do ma japë shpinin, e? Po do ta japë rapinin! Shiko këtu tani! Pinin e ke 22-23. Sezon i ri, ko shere së shkymoj. O të veqik vlaj, bosi janë e tani.